shkruan Dritan Hila. Albin Kurti është përpjekur gjithë këto kohë faktorizoi Prishtinën nëpërmjet një strategjie e cila kishte dy vektor: marrjen e vendimeve të forta në Prishtinë dhe ulja e ndikimit të Tiranës në politikën rajonale. Në qëllimin e parë nuk mund thuhet se ka ndonjë arritje. Sanksionet janë në fuqi dhe bloku atlantik nuk po tregon ndonjë shenjë zbutje, e ndërkohë Vučić nuk duket i shqetësuar. Sa i takon defaktorizimit të Tiranës në rajon, pothuajse ja ka dalë dhe kjo me një matematikë shumë të thjeshtë. Shqiptarët janë të rëndësishëm kur janë bashkë dhe bëjnë 6 milion. Këtë e dinte Thaçi, Ali Mehmeti dhe natyrisht Rama. Një botë shqiptare ku njëri i bie goshtës dhe tjetri i patkohet nuk tremb asnjëri. Në gjeopolitik kanë rëndësi numrat. Përjashtim bën vetëm Izraeli, por askush tjetër nuk e bën dot vezën e hebrejve. Shqiptarët u bën të rëndësishëm pas viteve 60 kur popullsia shqiptare andej dhe këndej kufive u rrit me numra eksponencial. Coptimi i ndikurshëm në vitin 1918 përveç shumë faktorëve erdhi edhe për faktin se 1.5 milion shqiptarë në Ballkan nuk vlenin përballë 7 milion serbëve apo 7 milion grekëve. Ndryshimi drastik i pozicionit erdhi kur numrat tan u afruan natyrës serbe e greke, mirë po me sa duket Kurti e ka harruar këtë. Nuk mund të thuhet se Rama nuk bëri gabime në zhvillimet e fundit, minimalisht duhet të ishte shmangur cicmiceve të Kurtit dhe nuk duhet binte në lojën e tij. Do apo nuk do Kurti, Tirana është bërthama e kombit shqiptar dhe që këndej do përpunohen politikat dhe është Shqipëria që ka rolin e solistit. Pa një mbështetje të Tiranës, Kurti dhe kushdo tjetër që qeveris në Prishtinë është një minoritet, ndaj dhe me vajtje në Athinë ajo që arriti është se defaktorizoi Ramën si pesh politike në Kosovë, por ca më keq defaktorizoi edhe veten. Askush nuk e llogarit Kosovën pa Shqipërinë, e cila automatikisht ka me vete edhe shqiptarët e Maqedonisë. Pastaj nëse Kurti e kishte Mokollajit i përgjigjej ftesës së Micotaqisit, shoku të Fredi Belerit, se sa atyre të Ramës dikur për Open Balkan, këto janë llogaritë e tij. Por nuk duhet harroj se Ramën e ka të vetin dhe yti sa do i keq mishin ta hapur kockën ta le, kurse Micotaqis nuk të le as puplat. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.